Dora e zgjatur e Ilir Beqaj dhe Mirela Kumbarus në fondet e agjensisë SASPAK, Agjencia Shtetërore e Programimit Strategjik dhe Koordinimit të Ndihmës (SBE), i ka shkaktuar telashe qeverisë, por kjo nuk i ka penguar ramën të gjejë emrat e tjerë për t'i zëvendësuar ata. Pasi ish-ministri Ilir Beqaj u vënë prangat nga SPAK, në krye të agjensisë SASPAK është zyrtarizuar Eridana Çano, pasi sistemoi kunatën e saj Lorena Goxhobelli në krye të kadastrës. Çano ka marrë prej ramës firmën për drejtuar agjencinë famkeqe të krijuar engas për Ilir Beqajn, ku ish ministri përfundoi më pas në burg për shkak të abuzimit me fondet e EBS. Më 29 korrik 2024, Rama shkarkoi Jona Sulin vetëm 7 muaj pasi ajo u emëruan atë agjenci, si dora e zgjatur e Ilir Beqaj dhe Mirela Kumbarus. Bashkë me shkarkimin e saj, u hapi dhe shpallja për drejtuesin e rritës së SPAK. Njësoj si me të gjitha konkurset e rilindjes, edhe ky ishte i radhës në serinë e shumë konkurseve të tjera fasad me fitues të paracaktuar. Eridana Çako ka mbajtur postin e drejtoreshës së agjencisë së bashkëqeverisjes, një mekanizëm propagande i sajuar nga Edi Rama pasi fitoi mandatin e dytë në 2017-ën e që më pas u sankcionua me ligj të posaçëm. Më herët ka qenë drejtoresh kabineti e ministrit të pushtetit vendor në mandatin e parë të Ramës. Prezantimi i saj në institucion pritet të bëhet gjatë kësaj jave. SASPAK u krijuar në vitin 2021 si një ministri gjigande që menaxhonte ndihmën e huaj për Shqipërinë, programe miliona eurosh të EBS dhe donatorëve të tjerë. Njësoj si tek Ministria e Shëndetësisë, edhe në këtë agjenci Ilir Beqaj bëri atë që ka bërë gjithmonë sa herë ka pasur diçka në dorë, u thit duart në fondet që Bashkimi Evropian jep për Shqipërinë. Përveç se rikonfirmoi edhe një herë aksiomën e vjetër se vesi me shpirtin, rrëzoi përfundimisht edhe teorinë idiote të Edi Ramës se nuk ka hajdut 2 metër të gjatë. Arrestimi i Beqajt nga SPAK për fondet e EBS. Ish-ministri Ilir Beqaj u la me mas sigurimi arrest në burg nga gjykata e posaçme e apelit, cila nuk pranoi garancinë pasurore prej 50 milion lekësh për zbutje të masave të sigurisë. Beqaj u ndalua më 4 korrik 2024 me kërkesë të prokurorisë së posaçme SPAK për veprat penale të korrupsionit, shkelje të barazisë në tender dhe fshehje apo mosdeklarim të pasurisë apo interesave private, akuza që lidhen me disa procedura prokurimit të kryera nga Agjencia Shtetërore e Programimit Strategjik dhe Koordinimit të Ndihmës së SPAK, të cilën ai e drejtoi që nga themelimi. Detyra e kësaj agjencie ishte menaxhimi më me efikasitet i fondeve të Bashkimit Evropian, që dyshohet se përfundua në xhepat e Beqajt dhe bashkëpunëtorëve të tij. Beli la në qeli edhe bashkëpunëtorin e ish-ministrit Ermal Kurtulaj, i cili mbante pozicionin e koordinatorit të programit EUCR Facility Point të financuar nga Bashkimi Evropian. Të akuzuarit e tjerë në këtë dosje, Alfred Nikolla, Elton Marini, Bledar Leka, Bjon Aziaj dhe Gazmend Haxhia, ulan me masat e sigurimit arrest shtëpie dhe detyrim paraqitje, siç ishte e caktuar edhe nga gjykata e posaçme shkallës së parë.